Presidenti i vendit Hashim Thaçi e vlerësoi lart figurën e heroit Xhavit Haziri, duke thënë se ai shquaj për rezistencë kundër pushtetit serb. Xhaviti ishte mjeshtër i organizimit, njeri i ideve kreative për rezistencë kundër ushtrisë dhe policisë serbe, njeri i pathyeshëm në burgjet serbe, e në të njëjtën kohë për të rikthyer gjithmonë, si pas burgut të parë, po gjithashtu edhe pas vuajtjes së burgut të dytë, në organizim e pastaj nga vitet 97-98, duke ardhur edhe drejt për drejt në istikamet e luftës, duke vizituar zonat operative të ushtrisë qendrore të Kosovës, e duke qëndruar në sedinë e shtabit të përgjithshëm të ushtrisë qendrore të Kosovës, duke bashkërënduar aktivitetet me simbolin rezistentës punëtare të Ndërmoqi në Prishtinë dhe gjitha ato angazhime emblematike për lirin dhe pavarësin e Kosovës. Prandaj, për jetën dhe veprën e Xhavitit do të shkruhet e do të flitet shumë. Xhavit Haziri është emblema e ushtrisë të tarë Kosovës, e shtetit Kosovës dhe bashkimit të tarë. Ish kryetari i kuvendit Kadri Veseli tha se kriminalet serb duhet të gjykohen nga tribunali ndërkombëtar për krimet që kanë bërë ndaj shqiptarëve. Ideolog i organizimit i veprimeve të armatosura kundër Jugosllavisë ka qenë pikërisht Xhavit Haziri. I tillë ka radhën burgun e dytë, nuk kanë mundur asë një fjallë pjese, nuk kanë johën gjitha të krimet cilat kanë dojnë dhe deri në atë kohë. Ka qëndruar e gjitha të vita dhe ditën e parë si u ty, nga burgu prapë ka vazhdu, e ka rilidhë dhe të vetën me ushtrinë. Kryeministri në dorëheqje Ramush Haradinaj vlerësoi se heroi Xhavit Haziri, që në kohë të hershme kishte filluar organizimin për shlirimin e vendit. Gjatë rrugëtimit të tij e shohim se ai rrugëton pashtu bashkë me Kosovën, bashkë me shqiptarët, bashkë me ndjenjën e shqiptarëve se rezistenca e jonë, pra duhet të arrijë kulmin e vetë në rezistencë të armatosur luftës për lirinë. Edhe për fat nuk ju mohu edhe kjo mundësi, pas vujtjes së burgjeve, pas veçmëndarisë, arriti pashtu të bëhet pjesë edhe luftës për lirinë. Aktivitetin adhetar të heroi Xhavit Haziri e rikujtoi edhe bashkëveprimtari i tij Ali Ahmeti. Thjesht i përshëndetje nga zemra për kryetarin e komunës, sepse përnderosh njerëz si Xhaviti, ndëron kondit, ndëron historinë, mbi të gjitha sakrificën e pa numër që kanë bërë shqiptarët dhe në mesin e atyre shqiptarëve për një madhe Xhavit Haziri. Pranë shtëpisë e kulturës në Obileq u zbulua edhe shtatorja e heroit Xhavit Haziri.